Hapet një dritë jeshile për qendrat shëndetësore të Shirokës, Zusit dhe Zogave që prej vitesh ndodhen në gjendje kretësisht amortizuar. Në drejtoresha teknike e drejtorisë së shëndetit publik Eridan Arusi, thotë se së shpejti do të ndërhyhet për rikonstruksionin e tyre, fal një fondi të akorduar nga qeveria shqiptare. Në të tre këto qendra shëndetësore, situata paraqitet mjaft problematike, pasi amortizimi total i godinave jo vetëm nuk është i përshtatshëm për kujdesin mjekësor të pacientëve, por shpeshherë është bërë shkak për dëmtimin e dokumentacioneve. Gjendja e Shirokës është domethënë një konflikt i disa hershëm që ndoshta dhe i pas zgjidhën konflikt prëndësiet. E Zusit ka probleme, por ata është çështje e fondeve, jo gjithmonë fondet realizohen, ti e kërkan, por nuk realizohen fondet. Megjithatë, me sa ka marrë vesh kote fundit, është kontraktuar një firmë nga Ministria e Shëndetësisë, e cila do të bëjë ndërhyjet përkatëse në çdo qendër. Na kena dhe Zogën, e cila si strukturë është mirë, por që ka nevojë për riparimin e solec, sepse na ka anull që rrishjet na kanë dëmtuar dokumentacionin. Ndërsa për qendrat shëndetësore të zonave malore, në drejtoresha Arusi thotë se problem paraqitet mungesa e mjekëve të familjes. Zonat malore është një diçka që na prej disa viteve e kena problem, me gjithate nuk asë janë të pa mullum. Për shembull, zona e Shalës mullohet nga miku i cili është edhe në Pult, pra banë Pultin edhe Shale, nuk mund t'jeni përdiqëm, pra i me ditë të caktume është i prezent në Shalë dhe me ditë të tjera është në Pult. Për me bërë recetat me rimbursim, njëkosisht edhe me mullu urgjencat mjekësore. Këto qendra shëndetësore prej vitesh janë lënë në mëshirë të fatit, pasi organet kompetente nuk janë vënë në rikonstruksionin e tyre, edhe pse në zonat më turistike shërbimi mjekësor është ofruar vetëm në një dhomë kretësisht amortizuar, ku lagështira ka zaptuar të gjithë sipërfaqen e saj, ndërsa mungesa e tualeteve dhe ujit të pishëm ka rrezikuar që këto ambiente të kthehen në qendra epidemish.